insieme per garantire pace, crescita. Zhvillimet globale, siç është gara e shtuar ndërmjet Shteteve të Bashkuara dhe Kinës, tensionet në lindje të mesme dhe lufta ndërmjet Rusisë dhe Ukrainës janë temë qendrore e takimit të ministrave të jashtëm të 27 shteteve të Bashkimit Evropian dhe atyre të G7-s në qytetin italian Capri. Il tema dell'Ucraina che è fondamentale per noi. Ukraina është çështje rëndësishme thelbësore për ne. Të ndihmosh Ukrainës është të punosh për paqen. Është detyra jonë të ndihmojmë këtë shtet të mbrojë lirinë, demokracinë, ligjin ndërkombëtar dhe respektimin e vlerave. Demokracia e respekto del diritto internazionale. I të njëjtit qëndrim është edhe sekretari amerikan i shtetit Anthony Blinken, i cili kërkoi nga Kongresi amerikan që të miratojë pavonesë fondet shtesë të propozuara nga presidenti amerikan. The extra budget request the president has made for Ukraine. Por, sipas ministrit të jashtëm të Ukrainës, Dmitri Kuleba, shtetet perëndimore po veprojnë sipas dy strategjive të ndryshme në Izrael dhe Ukrainë. The strategy of our partners in Israel seems to be in Strategjia e partnerëve tanë në Izrael duket se është të parandalojnë dëmje dhe vdekje. Strategjia e partnerëve tanë në Ukrainë duket se është të ndihmojnë në rimëkëmbjen nga dëmet. Këto janë dy strategji të ndryshme. And these are two different strategies. A i kërkoj nga ministret që t'i japin Ukrainës me shumë sisteme të mbrojtjes ajrore dhe raketa. And G7 has the capacity to do it. G7 Shtetet e G7-s e kanë kapacitetin, ata kanë marrë vendime të jashtëzakonshme. G7 është e interesuar të mbrojë një botë të cilën Ukraina po e mbron kundër sulmit rus. Ajo që duhet të bëjmë është të përmbushim këto qëllime. All we have to do is to, you know, make things happen. Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për politikën e jashtme dhe sigurinë, Josep Borrell, tha se bota perëndimore nuk mund të lejojë fitoren e presidentit rus Vladimir Putin në Ukrainë. Western countries, Japan, Canada, US, Shtetet perëndimore, Kanadaja, Shtetet e Bashkuara dhe Evropa duhet të marrin vendime më të shpejta për të mbështetur më shumë Ukrainën. Ne nuk mund të lejojmë fitoren e Putinit në Ukrainë. Shtetet e Bashkuara dhe disa vende evropiane po diskutojnë propozimet për të përdorur të ardhurat nga pasuritë e ngrira ruse, që arrin vlerën e miliarda dollarëve për të financuar armët për Ukrainën. Këto propozime po marrin vëmendje të shtuar për shkak të bllokimit të përpjekjeve për ndihmë financiare në Kongresin Amerikan.